Lëvizja socialiste për integrim sulmoi ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, se po bën presion dhe po shpërndan para për të bler vota. Dua publikisht të denoncoj drejtuesin e shitbljerjes së votave në bashkinë e Vorës, shtetasin Agim Kajmaku, i cili ka shëndruar makinën e tij tip Volkswagen të zi në një bank, ku në bashkëpunim të plot me drejtues të komisariatit të Vorës, dhe për këtë mund ta verifikoni fajelet nga tabulatet telefonik, dhe në përkrajen e ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahirit, çdo natë organizojnë skemën e shpërndarjes së parave, shtëpi më shtëpi. Dy niprit e tij, Edi Kajmaku, drejtori i sjellësit në kombinat, i cili lëviz me një makinë Benz C-klas me targa AA988OD, dhe Ladi Kajmaku, janë njerëzit më të besuar, të cilët përgatitin zonën dhe ushtrojnë presion lartë të poshtë në gjithë bashkinë e Vorës. Emra të tjerë si Recep Shehi, Ledjo Sora dhe Dritan Stoka i akuzon LSI se po blejnë vota në periferinë e Tiranës, dhe një pjesë e tyre janë në polici, ujësjellës dhe legalizime. Ka reaguar në një postim të gjatë në Facebook ish ministri brendshëm Sajmir Tahiri me një sulm ndaj Ilir Metës, të cilin e akuzon për herë të parë si autorin e pogjimit të tij në zyrë. Ai akuzon kreun në kuvendit dhe presidentin e zgjedhur se ka paguar para për të nxjerr punën e policisë së shtetit brenda dhe jashtë vendit. Ke javë të tëra që sa ti, sa gruaja jote, sa kryeshërbëtori yt, sa luanët e kotelet e kazanit tënd politik merrenin me mua, duke sajuar lloj-lloj idiotësish, për gjoja presione policore blerje vota, thot Tahiri. Sipas ish ministrit të brendshëm, po bën viktime në fushat ai që njihet si tregtari i votave dhe i vendeve të punës, duke sulmuar kështu Ilir Metën. Betejë kësaj dite po SLSI për Tiranën nuk ndalon këtu. Në një postim të shkurtër në Facebook, Monika Kryemadhe e këshillon ish ministrin e brendshëm me mesazhin e këngës Mos pi mall, bëj palestër, duke nënkuptuar kështu si përdorues droge. Të uroj suksese në jetë. Shihemi më 26 qershor, shkruan bashkëshortja Ilir Metës në adresë të Sajmir Tahirit.